Mirëmëngjes të gjithëve. Ju përshëndes. Ju uroj një ditë të bukur. Ta gëzoni këtë ditë me të gjitha mundësitë dhe energjinë tuaj. Të gjithë kanë nevojë për pushime. Vera ja ofron më së shumti këtë mundësi. Njerëzit të gjithë ngazëllehen kur janë në një qasje të veçantë me natyrën që ofron shumë çka. Edhe njerëzit me aftësi ndryshe. Projekti Shpresa motivimin për të realizuar pushime buzdetit e ka të përvitshëm në kampin veror të Velipojës, por çdo vit ka risit, ka karakteristikat e veta, ka qasjen e vet dhe natyrisht vlerat të shtuara tek pjesëtarët e projektit Shpresa. Nuk është e lehtë, është shumë sfiduese, por shumë njerëzore dhe e bukur të ofrosh të tilla shërbime dhe të kujdesesh për këto persona. Unë sot në studio jam së bashku me psikologen klinike Suela Ndoja, një punojse të përkushtuar të këtij projekti që shpresoj të realizojmë një bisedë që lidhet edhe me angazhimin e gjithë stafit, por edhe me vlerën që kanë këto pushime tek këto persona. Mirëmëngjes Suel, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, e nderuar Merita, kënaqësi e veçantë për mua që të them mirëmëngjes nëpërmjet Radio Shkodrës, valve të ngrohta, të saj edhe mesazheve që ju arrini të përcjellni për herë nëpërmjet emisionit Mirëmëngjes. Faleminderit shumë Suel, unë mendoj që është shumë rëndësishme që njerëzit të ndalen në aspektin njerëzor, sepse jeta është shumë e vrullshme, jeta çdo ditë ka shumë stacione të cilat vrapojmë ti zëm, ti realizojmë ato projekte, gjë e bukur natyrisht, po sa herë mendojmë duhet falenderuar Zoti për atë që na ka dhënë shëndetin dhe jetën, apo jo, le të jetë ky edhe një motiv i bukur i ditës për të qenë të mirënjohur rreth gjendjes shëndetësore që kanë njerëzit, apo jo? Shumë bukur e solle, sidomos po ndalim tek një koncept, ndoshta ta themi në këtë mënyrë, radiostacioni, në të vërtetë që sikurse stinët që kalojmë secili prej nesh, në këto stinë secili prej nesh kapet pas një stacioni që mund të jetë kalimtar, mund të jetë le të themi rezident që jeton, domethënë të përditshmërinë e përditshme, dhe kjo është gjëja domethënë ndoshta edhe më e bukur, por edhe më sfiduese njëkohësisht që të stacion ta bësh domethënë ta kthesh një mjedis të ngrohtë ku mund të jetosh edhe mund të marrësh atë energjinë pozitive dhe ta transmetosh edhe ta përcjellësh edhe të tjerët. Aq më tepër kur bëhet fjalë, më thënë, për persona të cilët shpeshherë kanë vështirësinë për ta komunikuar nevojën, dëshiren, ato emocionet apo ndjesitë e përditshme, dhe të jemi ne, të jetë një staf ai që çdo ditë vihet në dispozicion për ta interpretuar, për ta kuptuar, për ta përkthyer në përditshmërinë dhe për ta lexuar në mënyrë që të jemi shumë pranë nevojave të tyre dhe për ta kthyer atë stacion, domethënë diçka që ai ta ndjej veten përkatësi. Edhe në qoftë se ka patur mungesë, më thënë këtu dua të ndalem, këtu dua të rri, sepse këtu ndihem mirë, këtu ndihem i vlerësuar, këtu ndihem i ngrohtë, këtu ndihem i respektuar, i marrë në konsiderat, e të gjitha me radhë, siç janë edhe ato, më thënë, nevojat ndoshta më bazike që më përpara i kanë munguar ose nuk kanë ditur të tjerët edhe nuk kanë patur kohën ose mundësinë për t'ia interpretuar në mënyrë që t'i dhurojnë atyre atë kënaqësinë edhe energjinë, domethënë qenurit një person me gjitha drejtat e barabarta si çdo person tjetër i shoqërisë civile. Pikërisht. Histori të ndryshme, 65 persona që ju keni në trajtim, por duke stacionuar pikërisht tek vera, ka të bëjë me një dëshirë shumë të madhe për të kaluar pushime, apo jo? Shumë e rëndësishme dhe për ne përbën një nga aktivitetet më të rëndësishme
që merr shumë kohë, që merr shumë energji, nga pikpamja organizative, nga pikpamja domethënë sistemimit edhe rregullimit edhe vënies në funksion të gjitha gjërave të nevojshme në mënyrë që të realizojmë diçka të qëndësishme edhe të zbatueshme, domethënë në përditshmëri. Duke patur 7 shtëpi familje, domethënë ku secili prej tyre tani është i ndarë sipas stilit të jetesës edhe ti vendosesh ato pastaj në për turnet përkatëse që ti përshtatesh, sepse të kalosh pushimet ka dëshira më e madhe është edhe kurreshtja më e madhe e tyre është që tani me kush do të jenë pushuesit e tjerë, domethënë me kë do të ndërveproj, se kjo është shumë e rëndësishme dhe i gjithë një staf domethënë mobilizohet në mënyrë që të bëjmë ato kombinimet edhe të koordinojmë domethënë edhe aftësitë, por edhe dëshira specifike që kanë grupet e të rinjve që kemi të ndarë sipas shtëpive familje në mënyrë që ta gjejnë veten edhe me pushuesit e tjerë. Edhe kjo për ne bërë një rëndësi shumë të veçantë. Për çdo njeri është sfiduese, sepse ka një ndryshim të shumë gjanave që lidhen me stereotipin dinamik të një dite. Por me persona të tillë sfida është më madhe. Në një familje me zhvillim tipik gjithmonë ka një përkujdesje të veçantë për fëmijët, ka një kujdes të shtuar, edhe një familje e vogël ka një sfidë, jo krejt të vogël madje. Edhe kur mendon për një bashkësi të tillë, vërtet është shumë bukur, por edhe shumë sfiduese. Po, edhe unë, më thënë, e gjej vetën që ta theksojmë dhe të futemi të kjo pjesë, sepse është gjëja e bukur, si që dhamat e panoramen edhe dëshirën e madhe për të organizuar një aktivitet të bukur, të nevojshëm, por dhe të domosdoshëm për shëndetin fizik edhe për shëndetin mendor, por nga ana tjetër, më thënë, gjithë kjo, si që theksova më përpara, ka të bëjmë një mobilizim të tërë të stafit për të vënë në lëvizje në mënyrë që të japim për ne nuk ka pushime. Sidomos në këtë periudhë, për ne të rinj që kemi në shtëpitë familje, ata janë prioriteti jonë që të japim mundësinë atyre që të pushojnë. Edhe tek sfida, domethënë që edhe theksove, me të vërtetë, domethënë kur organizojmë një aktivitet të tillë, ka sfida sepse në radhë të parë si koordinuesi një aktiviteti të tillë, jo vetëm për shoqatën tonë, për të rinj që kemi në shtëpitë familje, por mundësinë që japim edhe për familjarët që janë qytetarë domethënë të Shkodrës, të rrethinave, të Malësisë së Madhe, por edhe nga jugu, pra një farë mënyrë përfshim një spektër të gjërë që japim mundësi. Këtë etapë të kampit veror që ka të bëjmë me familjarët është diçka shumë e veçantë, a? Në fakt të mendojmë tani që themeli i shoqatës Projekti Shpresa ishte pikërisht që t'ju ofronin mundësi të rinjve të cilët nuk kanë familje, nuk kanë referime familjare ose mungesa të interesimeve të herpashershme dhe t'ju japësh një shtëpi, domethënë jo vetëm një strehë, një shtëpi. Paralelisht ne mendojmë për familjarët të cilët kanë persona me aftësi të kufizuara në familjen e tyre dhe të mendojmë që kushtet jetike nuk janë njësoj, domethënë mundësitë jetike nuk janë njësoj për të gjithë, për arsye të ndryshme. Edhe të japësh mundësi të gjithë atyre që nuk kanë patur mundësi të tjera që këta të rinj të reja të kenë mundësi që të kalojnë ditë të gëzueshme pushimi. Pra, për ne themi është një nga sfidat sepse besimi i familjarëve për të ardhur te kampi i shoqatës tonë edhe të kalojnë momentet e bukura aty është edhe si një frymarrje, le themi, për prindërit, por mbi gjitha është një mundësi e madhe për ta. Turni i parë, më thënë, është pikërisht i dedikuar për familjarët që të kenë mundësi të kalojnë 14 ditë
të bukura, shpeshherë kemi ndihmuar në varësi dhe të vullnetarëve që kemi patur deri vitin e kaluar kemi patur shumë vullnetarë që kanë ardhur nga Polonia, nga Italia, nga Spanja, të cilët me devocionin e tyre kanë vënë, do të thënë veten e tyre në shërbim, sidomos edhe të familjarëve, vetëm si për të shërbyer që prindërit kanë mundësi të çlirohen nga ajo ngarkesa e përditshme se ne kemi të qartë që 24 orë prindi është në funksion të fëmijës së tyre, të triut të tyre. Dhe të vinë në plazhe dhe të mendojnë ndoshta thjesht të shkojnë tek mensa për të marrë ushimin edhe për t'ia mundsuar për shkuar deri aty. Domethënë prindërit nuk është çështja vetëm se e lehtëson, por i jep një mbështetje të madhe psikologjike edhe pikërisht për atë mundin edhe sakrificën që bën çdo ditë, që shiko se nuk je vetëm në këtë rrugtim, ka edhe persona të tjerë që do t'i japin në dorë, do t'i japin një ndihmë për t'i ndihmuar ata dhe me të vërtetë është shumë emocionuese dhe shumë rreslënse që duke ardhur nga vendet e tjera, sepse ka edhe vullnetar vendas, ka edhe vullnetar vendas të cilët do thoja që janë ata që ruajnë me besnikëri që nga krijimi i shoqatës Projekti Shpresa, domethënë gjejnë kohën edhe në qoftë se janë jashtë shtetit ata gjejnë kohën minimalisht ndoshta edhe 7 ditë për të ardhur dhe për ta vënë veten në funksion, është më shumë si një diçka siç e thonë edhe ata shpirtërore, është një edukim shpirtëror i tyre që duan që ta vënë veten në shërbim, pikërisht në shërbim të tjerëve dhe shpeshherë ose zgjedhin të familjarëve ose edhe të shoqatave të tjera që janë si motra, edhe ose edhe direkt domethënë që vinë për të rinë që kemi në shoqatën tonë. Por pjesa domethënë për familjarët do thoya që është edhe besim. Do më thënë për ne është edhe një sfidë të mbash besimin, ta krijosh besimin dhe ta mbash atë për gjatë viteve, sepse pavarësisht mundësive që ata kanë, çdo vit vinë edhe zgjedhin kampin e Projektit Shpresa, që ne e kemi pagzuar Stella Maris, do thënë Ylli i Detit, sepse me të vërtetë është në një zonë do thoya shumë të favorshme, shumë të tërheqëse, është rezidenciale, është rezidenciale. Keni nga bashkia, keni të përcaktuar? Në fakt ne marrim gjithmonë, aplikojmë për të marrë lejen tek organet kompetente, edhe ka, do të thënë normalisht ka një tarif, po ka procedura të cilat marrin kohën e tyre, por kjo është një nisëm e solidaritetit ndërkombëtar. Edhe do ndalesha kryesisht nga fillimi dhe krijimi i saj, sepse një person me aq të eksperiencë të 3 vite në shërbime sociale në Itali të njerëz presidente Silvana Vignali ishte pikërisht që solli një kulturë, një mendësi tjetër në Shqipëri, që ta persona do gëzojnë si çdo person tjetër, do shkojnë në plazh, do arktohen, do marrin pjesë në aktivitete, do jenë pjesë e jetës publike dhe kjo ishte domethënë modeli. Edhe nisma domethënë e vazhdueshme dhe kontributet e vazhdueshme solidaritetit ndërkombëtar ndryshuar të themi edhe pamjen edhe fytyrën, se në fillim është nisur me tenda, është nisur me bungalow, edhe sepse ashtu kanë qenë kushtet, por me kalimin e kohës një kontributi i jashtëzakonshëm që ka bërë Comitato della Lotta contro la fame nel mondo në Forlì në Itali, është ata kontribuan që të rregullonin kuzhinën, mensën, të bënin ato tenda që ne i kishim tenda normale, tani janë shtëpi prej druri. Edhe kanë kushtet e favorshme aty për të kaluar domethënë ditë të kënaqshme dhe të marrin atë efektet fizike, domethënë të shëndetit që shumë prej tyre domethënë e kanë edhe të domosdoshëm rehabilitimin psikofizik të tyre. Kështu që aty është bërë, themi, me kalimin e viteve një punë madhore, fal edhe dëshirës së mirë, vullnetit të mirë, edhe mundësive që kanë krijuar domethënë partnerët bashkëpunëtorët tanë ndërkombëtar, të cilët kanë mundësuar që të kenë këto ditë të gëzueshme të gjithë pushuesit. Faktikisht është edhe merite stafit tuaj që i mban të gjalla këto lidhje dhe që ka kriju besim tek këto partnerë të shoqatave të ndryshme ndërkombëtare, apo? Ashtu është, sepse mendari nga jeta, domethënë të një personi që ka qenë, le të themi, si ajo busolla, është pikërisht e shohim edhe në ekran, kjo është
ish presidentja e shoqatës projekti Shpresa. Kjo kishte shërbente si ajo busulla që mbante ato lidhjet ndërkombëtare dhe edhe pas ndarjes nga jeta të vazhdonim me gjitha lidhjet, po thuaj përqindjen më të lartë të lidhjeve që e kishte, ishte me të vërtet një punë e madhe, domethënë që bëri edhe drejtuesi, pasuesi, që është drejtuesi aktual Luiz Mila. Zoti Luiz, ju përshëndesim. Ai mbajti ato lidhje aktive dhe sigurisht që i gjithë stafi gjatë gjithë kohës kemi mbajtur kontakte të vazhdueshme për nevoja, sepse menaxhimi i nevojave të 65 personave që kemi rezident edhe lidhjet e tyre pastaj me jetën publike, integrimin e tyre social në mënyrë që ta jetë të përfshim kudo, edhe vjushmëria e kampit veror, që normalisht të më thënë, përveç përfitimeve pozitive në gjitha aspekte që mund ketë emocionale, mendore, apo fizike, pra duhet të mendojmë edhe anën tjetër që ka nevojë për ato burimet njerëzore, ka nevojë për vullnetar, ka nevojë për le themi burime ekonomike, dhe të gjitha këto janë frut i punës që bëhet gjatë kohës, në mënyrë që kur fillojmë organizimin, që fillon që herë, do të thënë fillon edhe që në muajin prill, që lançojmë thirrjen për vullnetar, për hapjen e kampit, për kërkesën për të rihapur kampin, për të marrë lejet, për kace, për të kujdesur. Pastaj ne për shembull gjatë gjithë muajit maj edhe qershor, i gjithë stafi dhe bashkë me të rinjtë të rejat, të cilët janë më aktivët, shkojmë në kamp, dedikojmë ditë të veçanta, pastrimi, sistemimi, tenda, mjedisi, oborri, kuzhina, pra çdo detaj që ka aty deri me plotësimin, do me thënë, nevojave brenda tendave, mirëmbajtjen e tendave brenda në mënyrë që të jetë, do me thënë, e banueshme, të jetë në kushte normale për çdo pushues që do vi aty. Kështu që, do thënë, kjo përbën në vetvete një sfidë, pavarësisht se për neve, do me thënë, është kthyer si një rrjedh tani normale që edhe do bëjmë edhe këtë dhe do bëjmë këtë, por kur gjithmonë mblidhemi në fund edhe mendojmë se ose nuk do me thënë mblidhemi në fund të çdo turni, si në fillim në fund të turni, dhe bëjmë atë analizën çfarë funksionoi, çfarë mund të bëhet më mirë, dhe kur bëjmë atë analizën dhe listojmë kemi bërë edhe këtë, themi na duket si normale, por edhe pavarësisht sfidave për çdo gjë, do me thënë kemi arritur që të gjejmë një zgjidhje, dhe kjo është ajo. Padyshim që keni hartuar një program të mirëmendum dhe të larmishëm, zbavitës, argëtues, apo jo? Patjetër që po, që nga momenti shpeshherë biles nëse i referohemi fillimeve të kampit që kishte, mund ta quajmë si ato, nuk mund ta themi se ato kampet në kuptimin kur thua kamp, por një regjim, dhe kur në fillim, domethënë erdhi drejtuesi Luiz Mila, lejoni një moment kur thot, po kaq rigjid do jetë, domethënë që nga zgjimi dhe deri në darkë, thot do kemi momente fleksibiliteti për gjatë kohës, dhe me thënë që e ndërtojmë dhe e ndjekim të gjithë ecurinë, dhe me thënë ditore të një kampi. Pavarësisht se le themi 85% në të vërtet ka një strukturë të mirë menduar, me thënë të kemi parasysh se ajo 15% nga njëherë dhe mund shkoj 20%, ka një fleksibilitet në varësi të nevojave specifike që ka gjithë secili prej tyre, sepse kemi një mas heterogjene, do me thënë me persona me autizëm, me sindromen Down, pra që secili prej tyre, edhe nëse mund të vendosim një baza me një strukturë të mirë, ajo fleksibiliteti ndihmon që pikrisht ta të kenë një pushim më të mirë. Baza është ajo që është, por lejohen, domethënë, edhe këto ndryshimet e vogla për t'u përshtatur nevojave specifike, siç e theksova. Por ka le të themi një rutinë nga zgjimi në mëngjes, 6:30, 7 për këto që kanë nevoja më specifike, zgjimi, domethënë kujdesi për nevojat personale, secili për tendën, orën 8:30 është mëngjesi, deri në ora 9
9 shkojnë deri te deti, edhe qëndrojnë aty deri në ora 12:30. Në ora 1 është dreka, domethënë them që nëse ka një gatim më specifik ndonjë ditë të caktuar mund të lëvizje dhe gjithmonë ju themi që shiko, ky është ndryshimi, sepse gatimi sot do të jetë edhe pak më i veçantë dhe mund të ketë një luhatje, le të themi, ose fleksibilitet në 30 minuta. Në orën 2 deri në ora 4, më thënë, ata shkojnë dhe pushojnë në për shtëpit për i druri apo në për tenda, dhe pastaj në orën 4:30 është merenda, sepse kështu kanë mbetur tani edhe ato termat që nga krijimi i një rutine domethënë ditore, dhe pastaj në ora përsëri shkojnë ose te deti, por shkojnë te pydhi, domethënë aty afër që bëjnë shëtitje, apo edhe në qendër që shkojnë edhe bashkohen, domethënë pjesën tjetër te lodrat etj. Në pas darkës, domethënë që është darka, është një moment përsëri argëtimi, pa përmendur që kur shkojnë te deti, sidomos vullnetarët, lojrat pafund mbi rër në det, edhe ajo gjë që është shumë emocionuese, domethënë megjithatë të marrin që me të vërtetë të prek, të marrin para duarve një person për shembull me paraplegji që edhe ti mundsojnë mundësinë për ta futur, po për të bërë lëvizjen, për ta futur në det, edhe ta bëjnë të notojnë, e ta bëjnë të dëgjosh ato klithma kënaqësie, për shembull, që ndjejnë ato lëvizje, nuk mund t'i bënin dot në tokë, edhe mos ta ndjejnë atë vështirësinë, por më thënë shpeshherë themi më të kënaqur ndoshta vetë vullnetarët ose vetë stafi kujdestarët që e ofrojnë të shërbim, sesa ndoshta vetë të rinj të pushuesit që e marrin këtë lloj shërbimi. Dhe kjo gjë thua, të mrekullon e thua, jo, kjo sfidë nuk mund ta quajmë sfidë, se shiko, domethënë u te i kalua, se të marrin parasysh se infrastruktura publike përsëri mund të jetë bërë ndonjë ndryshim, domethënë jemi në proces ndryshimi, por akoma lën për të dëshiruar. Akoma lën për të dëshiruar, sepse plazhe që janë të dedikuara vetëm për personat me aftësi të kufizuara, deri në plazh duhet rampa, duhen ato materialet, domethënë që ndihmojnë një person që të zhytet, të rrshasjet, të rrshisit që zhyten edhe futen në det, që ta ketë ato më të lehtë, më komod. Edhe më komod, për shembull vendosja, le të themi, tualeteve që janë më afër, ose distanca, nuk është se kemi shumë larg, por distanca që kemi nga kampi për të shkuar deri te deti, ne shpesh kemi vënë në lëvizje automjete, domethënë të shoqatës për këta që kanë vështirësi të rënda motorike, për t'i shoqëruar deri aty, sepse është vështirësi edhe për kujdestarin apo vullnetarin për ta shoqërizuar atë rrugë, edhe të marrin parasysh se vetë të rinj, shpeshherë edhe vetë vullnetarët kanë improvizuar mënyra, domethënë kalimi, që ta bëjnë më të aksesueshme kalimin për këta persona, sinqerisht që është mbreslënse. Dhe prandaj në këta aspekt një nga sfidat, përveç se sigurime njerëzore, se themi shpeshherë sepse kemi edhe seminaristë që na bashkohen, që janë vullnetar, kemi vullnetar nga zona domethënë rurale që gjithmonë mbeten besnik, edhe harrojnë lodhin atë ditë dhe në darkë, siç po i ndjekim edhe këtu sekuencat, luajnë, qeshin, arktohen, i lëvizin nga vende, bëjnë festa pa fund, domethënë ditëlinjet, nuk kalon as edhe një moment, domethënë pa e kthyer në një celebrim. Edhe ana tjetër, si thash, domethënë këto shkojnë këto gjëra adoradore, sepse secili bën një pjesë të vet, edhe pjesa infrastrukturore, domethënë publike, mbetet përsëri, themi edhe nga ana jon si një thirrje e vazhdueshme që këto përderisa është mundsuar nga solidariteti ndërkombëtar, krijimi i banesave të tilla, mundësia për pushuesit me aftësi të kufizuara që nuk kanë mundësi të tjera, më thënë pjesa tjetër mbetet që të rregullohet edhe të ndihmohet edhe nga ana e tyre në vijshmëri. E kuptoj shumë mirë. Pra pjesa jon duhet të jetë ende më shumë, pavarësisht se stafi është tejet i profilizuar dhe me një përkushtim madhor, do të thosha, jo vetëm për këtë periudhë, po për gjatë gjithë vitet, sepse shtëpitë
rezidencat janë sipas stadeve të problematikave që ata kanë dhe nevojat po kështu sipas stadeve. Gjë që do të thotë është një vëmendje e vazhdueshme, madje dhe këto aktivitete nuk janë një ishull në mes gjithë vitit, përkundrazi ata janë vazhd, por pushimet si për çdo njeri janë komplet më të çlira jashtë çdo detyrimi, por që janë aq të nevojshme për çdo njeri apo jo. Të mendosh një staf që lë familjen e vet për 14 ditë edhe të përkushtohet 24 orë në kamp sipas turneve që ne I vendosim dhe I përcaktojmë shtëpitë familje, pra sinqerisht që shkon përtej, do thoja, detyrimeve profesionale që ka një person. Dhe kjo gjë do të thonë të mbush me shpresën që thua me të vërtet këtë punë nuk mund ta bëj çdo person që thjesht do një punë, do të thonë do të ketë një punë, por ne them që çdo vit edhe më tepër themi që kemi gjetur personat e duhur për të ofruar shërbimin e duhur. Madje ata që dalin në pension e kanë ende një stacion të dashur të humanizmit të tyre, pikërisht projektin Shpresa, dhe respekt shumë. Është me të vërtetë është shumë reslense. Suel, vërtet ditët kanë ditaren e tyre, secila prej tyre ka emra të veçantë për kujdesje, detyrime që ja kalojnë ditës tjetër, sidomos edhe për njerëzit me zhvillim tipik këto gjana janë, kuptohet. Por në këtë aspekt këto janë ende më të theksuara. Si mendon vlerën e këtyre pushimeve tek këto njerëz, fillimin dhe përfundimin, për te keqardhje, se çdo njeri ka keqardhje kur lë pas pushimet. Dhe janë edhe 2 turne tjera, turni I parë gjithsej 3 turna. 3 turne janë. 3 turne. Po, turni I parë është dedikuar, domethënë 85% dedikohet familjarëve. Turni I dytë janë shoqatat e tjera. Kryesisht domethënë nga Madonina del Grappa dhe Instituti I Motrave të Nën Terezës. Edhe turni I tretë kryesisht domethënë është me banorët e shtëpive familje të projektit Shpresa. Dhe kjo është diçka që themi që kërkon atë rotacionin, por që tani është bërë edhe diçka përhershme sepse kemi vlerësuar edhe mundësitë dhe dëshirat, domethënë edhe të bashkëpunëtorëve tanë që përcaktojnë edhe ata kohën se kur duan që të kalojnë pushimet vjetore. Por le t'i kthehemi përsëri kësaj që ka domethënë vend tamam për ta diskutuar këtë. Së pari do thoja që vlera e parë është ne krijojmë mundësinë e një lloj autonomie, largimin nga e përditshmja e tyre, nga e përditshmja e tyre që pavarësisht se sado që të përpiqemi që ta përmbushim me aktivitete ditore, pra ato vinë bën pastaj të përditshme, ndërsa ti dhurosh domethënë momente edhe të bukura, por edhe që të kenë përfitime fizike dhe emocionale dhe shëndetësore, më thënë kjo përbën atë domosdoshmërinë e ekzistencës së një kampi që do theksoja që është ndër të vetmit edhe në Ballkan. Më thënë kjo është edhe nga një eksplorim që kemi bërë edhe neve dhe për kuriozitetin tonë, dhe më thënë që të dim për këtë, është I vetmi. Edhe prandaj edhe ne me ngulme dhe me sakrifica, dhe më thënë të vazhdueshme si stafi, si gjithë me radhë, më thënë përkushtohemi për këtë. Së dyti që është shumë e rëndësishme, të kontribojmë, do të thënë vlera është sepse mendësia ose paradigmat që ka njerëzit, paradigma tamam është ajo mendësia individuale që krijon gjithë secili në vetë ose që I lejon vetes për të krijuar për dikë tjetër. Të flasim edhe me zhvillim tipik ose jo tipik. Në këtë rast, personat me aftësi të cilët mund kenë nevoja fizike ose nevoja për t'i mbështetur sepse intelekti I tyre, domethënë
është në një nivel të caktuar që ka nevojë për dikë tjetër që t'i japi një dorë dhe ta udhëzojë, ta orientojë. Pra kjo ka të bëjë shumë sepse të ndryshojmë mendimin, paradigmën, atë mentalitetin e masës, ta edukojmë atë. Më thënë, kjo është një model që shiko se kur t'i shohin ata duke argëtuar, duke marrë pjesë në aktivitete të tilla, duke qenë pjesë, domethënë, në shoqërisë civile, pra krijon një mendësi tjetër që këta persona, domethënë, nuk janë vetëm për të patur se thjesht ndoshta për të bërë bamirësi, por kanë të drejtë që nuk duhet ju mohohet edhe këtyre sikur ne që duam të kem ditë për të pushuar, për të shkuar në plazh apo në zona malore, e njëjta gjë është edhe për ta. Kështu që ndryshimi i mendësisë, edukimi i masës është një vlerë, do thoja, është një model, do të thënë është një model konkret. Edhe tani do shkojmë tani më tej tamam ndikimin ose impaktin ose efektet që mund të ketë për vetë pushuesit, për vetë familjarët që i shoqërojnë. Unë shpeshherë them që shpesh është dëgjuar edhe kjo, them hidroterapia, do të thënë terapia ujit. Dhe unë them që nuk është thjesht hidroterapi, sepse hidroterapia është vetëm në rastin kur ke vetëm ujin, siç janë pishinat, por të mungon rëra, gjitha këto me radhë. Kjo është tamam, them, shërben si talasoterapi. Ajo vjen nga greqishtja që talasos do me thënë det, ambient detar, dhe therapesis është pikrisht shërimi dhe trajtimi terapeutik që bëhet nëpërmjet përdorimit të mjediseve detare për të përmirësuar shëndetin fizik dhe emocional. Çfarë do të thotë kjo? Do të thënë, kjo do të thotë se nuk është thjesht që këta persona ju jepet mundësia për të shkuar në plazh. Jo. Në vërtet nuk është thjesht për të shkuar direkt tek uji. Është, do thoja, me të vërtet është përdorim terapeutik, sepse aty kemi të bëjmë edhe me elementët detar, siç janë, domethënë, ajri jodik, është uji i ngrohtë, është rëra, sepse aty mund të zhvillohet edhe terapi rëre. Edhe futesh në element të tjerë, është një sistem vlerash që çfarë përmban kjo, do të thënë përmban talosoterapia përmban shëndetin, përmirësimin e shëndetit fizik edhe psikologjik. Fizik, të marrim këtë, liria e lëvizjes. Dua që të ndalem thjesht ajo, sepse në ujë fuqia shtytje, siç është ajo e Arkimedit, ne e dim tani edhe nga informacionet që kemi të gjithë që 90% e trupit, do të thënë bie, rëndesa. Edhe personat me aftësi të kufizuara fizike, të cilët janë në karroca, kanë rëndesa të theksuara fizike, imagjino, do të thënë, në tokë, ta marrësh para durve dhe të mos e ndjej këtë rëndesë, do të thënë, në ujë, edhe të arrijë që të bëj këto lëvizje në det. Pra ne i kemi krijuar mundësinë e lirisë edhe kënaqësisë edhe vetëvlerësimit të këtij personi që të notoj. E nga ana tjetër, ato kur i shohim, do të thënë, të kontraktuar, duke mbajtur me një mjet ndihmë siç është paterica ose karroca, dhe ta shohësh aty muskujt e tyre të tensionuar, edhe kemi të bëjmë me një çlirim fizik. Edhe prandaj i them që gjëja e parë, do të thënë, që vjen, prandaj edhe unë e kam theksuar shpeshherë që kjo është kjo terapi që po bëjmë, sepse i jepet mundësi atyre personave për të bërë disa lëvizje dhe liri që nuk mund t'i bëjnë dot, do të thënë, në tokë. Një tjetër, do të thënë, është që të kemi parasysh të mirat edhe dobit që ka deti. Me thënë, uji i detit. Uji i detit ne e dim që ka ato vetit me kalium, kalcium, jodi, të gjitha këto, me thënë, shërbejnë që të ndihmojnë një person që të qetësohet, do me thënë, të çlirohet edhe sepse këto i merr lëkura, edhe në mbrëmje kur ta persona, do me thënë, shkojnë, marrin edhe terapinë, sepse një pjesë prej tyre kanë terapi farmakologjike dhe pas një dite që kanë marrë të gjithë këto element, të flenë edhe të qetësohen, pra thua në aspektin fizik kontribon në shëndetin e tyre fizik. Në anën tjetër, do me thënë, aspektin në përfitimeve psikologjike, unë e kam vënë re këtë gjë, do me thënë, sikur edhe vite më përpara dilja me të rinjt
edhe mbledhin një nguackat. Nguackat e detit, domethënë i duan shumë e pëlqejnë shumë këtë aktivitet. Mbledhin nguackat që dilin ose gurët me ngjyrat e veçanta. Edhe për pak momente kur mbledhnim diçka edhe i rreshtonim aty çfarë kemi mbledhur një tjetër, ndaleshim edhe soditeshim për shembull ngjyrën e detit, edhe vereja që sa i bukur, edhe sa e bukur kjo gjë, ose tingujt zhurmat, do të thënë zhurmat që kanë valet ose tingujt, shpërimet e valëve të detit, edhe plus ngjyra e detit, tamam, do të thënë e këtë e mbështesin edhe studime shkencore që nxisin ose stimulojnë valët e trurit, të cilat janë përgjegjëse për relaksimin e sistemit nervor. Do të thënë kjo sjell një kënaqësi, do themi, edhe një çlirim që duke e parë ditën, duke dëgjuar fishkëdhimin, edhe qetësohen, edhe i bëjnë që të ndihen mirë. Ana tjetër që është për të theksuar është disponimi i tyre edhe gjumi. Do të thënë, ne dim që tani uji i detit ka bregdeti me gjithë këto elemente që përmendëm, ka ato vetit për të është i pasur me këto jonet që janë negative, por që neve na shërbejnë për të rritur aftësinë tonë, për të thithur oksigjenin, por edhe për të ndihmuar balancimin e serotoninës, që është ai hormoni i lumturisë. Do të thënë, këta ndihen të lumtur që kanë kaluar këtë ditë, marrin frymëmarrje, frymënxjerrje, oksigjenin, edhe flen të qetë. Do të thënë, këto ti shohësh këto efekte në përditshmërinë e tyre, edhe ne vetë dhe themi mbushemi dhe themi që ja vlen çdo ditë sakrificë për të realizuar e për të hapur një kamp të tillë për këta persona. Sepse, pam aspektin social, pak edhe aspektin tjetër, por të futemi tamam që çfarë ndodh vetë me individin, me pushuesin, që ka nevojë për gjëra të tilla, pra i kemi parë këto efekte të këta persona. Të ju ndigjosh ju, Suel, përveç se një specialiste, psikologe klinike, unë mendoj një njeri me ndjeshmëri të madhe humane. Dhe kështu është edhe personeli që shërben tek projekti Shpresa, 65 persona aktualisht, por që natyrisht kërkojnë ndihmë çdo ditë dhe kërkojnë mirëkuptimin, kërkojnë vëmendjen, kërkojnë dashurinë. Ndoshta për ata që na ndoqën, do thoja këtë fjalë, vërtet nuk është problem për të gjithë, por është e nevojshme për të gjithë të jemi më human me jetën, me njerëzit, me zhvillim tipik ose jo tipik. Të jemi më dashamirës me njëri tjetrin, ta ndjejmë ngrohtësinë, ta ndjejmë mbështetjen, ta ndjejmë vlerën e pranisë. Ndaj dua t'ju falenderoj edhe në këtë këndvështrim për bisedën kaq interesante që zhvilluat sot në Mirëmëngjes Shkodër. Ju falenderoj dhe ju uroj mbarësi, suksese. Nëpërmjet jush dëshiroj të përshëndes gjithë stafin, por dhe gjithë pjesëtarët e projektit Shpresa, dhe ju uroj që në kampin veror 2026 në Velipoj të ketë sa më shumë lumturi dhe gjëra të bukura. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit edhe për mesazhin që përsollet, është një mbështetje për të gjithë pushuesit, për gjithë stafin, edhe për gjithë ata dashamirës që duan që t'i shohin këta persona si pjesë e shoqërisë civile, jo thjesht në aspektin human, por si një e drejtë njerëzore që nuk i duhet mohuar. Ju falenderit shumë.